Të dashur miq të kësaj pasmesnate, un kam knasin të flasim për muzikën shqiptare. Dhe ku më mirë se sa me një personalitet të muzikës, e cila e ka nisur me pianon, por që ka bërë studime të rëndësishme për muzikën shqiptare, gjithashtu ka nxjerr dhe breza të tërë studentësh në Universitetin e Arteve, bëhet fjalë për Zana Shuteriqin. Mirëserdhe këtë pasmesnatë. Mirëmbrëma, faleminderit. Muzika për ju është? Po, është një jetë e tërë. Sa po fillova të mësoj, të vinë në shkollë, pra, që është 7 vjetë që deri më sot. Me gjitha të, ajo të farë më bëm për shtypje është fakti që muzika shqiptare ka rënë të thella, ka fillesat shumë herët. Dhe në përmjet studimeve tuaj ju shpesh e nxjerrni në pak të element, evoluimet, ndryshimet, po besoj që edhe deformimet apo jo. Dhe shi, në tërsin e vetë, tabloja është shumë komplekse. Se sigurisht, zhvillimi është një proces i pashmangshëm. Që nisi me originat dhe vjen. Çdo periudhë e këtij procesi manifeston me një ranë ecjen përpara, po dhe problematikat e veta. Këtu janë specifike në kontekstet e kohërave të veçanta, ose të periudhave të veçanta. Përgjithsisht objektive, por sigurisht edhe subjektive ose abuziviste si pas rasteve. E nis ditën me muzikë, Zana Shuteriqi? Do mos dëshmërisht e nis me muzikë. Jo vetëm klasike besoj, edhe muzikë të le, cilët janë shijet, e nisjes mirë të një dite. E si shumë me makinë. Edhe stacioni ku është vendosur radio dhe makinës time është Tirana Klasik. Ishi vetë mi qepë muzikë klasikë. Ato të pëlqenë më shumë. Por, sigurisht që është dhe muzika e letë. Sigurisht që janë disa gjërat preferuara të muzikës letë. Shumë të tepër këngëtarë, grupe, që i hynë edhe në nostalgjinë e brezit tim, me cilët jemi rritur. Qoftë anglezë, kam fjallën për Beatles, sa të zem. Brezim... I kishit dhe të ndaluar, a? Beatlesat në kontuar. I dëgjonim. I dëgjone fshirë, azi. Po, s'kishtë i gjë që nuk mund të arrije. Kur e donë ditë shka arrinë me pa tjetër? Jo, vetëm për mua, po, për gjithë presit. Për ato që dëshëroni, sigurisht. O, i dëgjoni këshu fshirë azi në një ambient të mbyllë. Muzika italiane nga ana tjetër, autor të caktuar, këngëtar Batista, Belione, Celentano, që ishin ato, si të tush, këngëtarët që bën hopa të mëdha të muzikës, të modernizimit të muzikës italiane. Shtu që muzikë mund të t'i gjosh në të tërë gamën e saj, në tërë larmin e saj, me aftun që të pëlqej. Edhe zgjedhjet janë personale. Po pas mes nata, është frymëzuese për gjuar muzika, po ku e gjenë, Zana Shuteriqin, duke shkruar ndo një studim muzikor, që ne pam në shtëpin tua ishin, le themi, partitura të vjetra afër kompjuterit, ku presim për të bërë vepra? Shko, unë përgjithsisht të levon, shle shumë vonë. Je njëri natës? Po, po. Jeta më ka sjellë mundësin që të flevon, pa tjetër, se duke qenë në arsimin e lartë, kur nuk e i detyruar të shkosh herët të punë, si që ndodhë me administratën, ke mundësi që ti marrësh natës disa orë. Dhe dy janë gjërat që mund bëj në atë orë të natës. Ose të punoj për vete, por si do mos të lexoj. Ajo qetësia e natës është shumë përqendruese për të lexuar. Do të ndërpres pak. Ju ftoj të ndjekim një insert dhe rikthehemi sërish në studio për të biseduar me Zana Shuteriqin.
Zana Shytërliqi është një prej personaliteteve të muzikës shqiptare. Ajo ka qenë pedagoge në Universitetin e Arteve për shumë vite, e cila ka nxjerrë shumë breza studiuesish të muzikës. Ajo fillimisht ka studiuar për piano 12 vite në liceun artistik. Për shkak të një problemi në dorë detyroi që të linte me një instrumentin e dashur, ku fillimisht nuk ishte lehtë për të. Por pas një këshille që mori nga baba i saj, shkrimtari i njohur dhe ish kryetari i lidhjes së shkrimtarëve, Dimitër Shytërliqi, merr vendimin që të studiojë për muzikologji. Kjo degë muzikës ka një histori në Akademinë e Arteve, që me krijimin e saj. Ajo është formuar në vitin 62, u kras degëve të kompozicionit, të dirigjimit, u hap dhe një degë tjetër, që aso kohe, teoritik. E prej këtu, u krijua dhe bërthama e studiuesve. Sot, kjo degë cilësohet muzikologji. Për shumë vite, ajo ka qenë pedagoge në Universitetin e Arteve, e në të njëjtën kohë, ka kryer dhe studime të rëndësishme për muzikën shqiptare, ku mund të veçohet vepra muzika shqiptare në tre vëllime. Ky libër merr përsipër hartimin dhe sistemimin e historisë së fillimeve të muzikës së re shqiptare, të periudhës 70 vjeçare të jetës muzikore, autorëve, veprave, gjinive kryesore të kohës. Ai libri i parë Historia. Që thuat, historia muzikës shqiptare. Unë kam timin të veçantë. Janë dy volume, janë dhe katërt muzikës botërore. Gjithashtu, pa, edhe unë si gjeta në shtëpi që t'ja u jep janë gjitha. Ato janë për ilustri. Po jemi bashkautor, jo vetëm unë. E kuptoj, jeni bashkautor. Këtë desha ta sqaroj. Pa më ra, kësë sqaruam, sepse është për të sqaruar dhe di gjithmonë që ke shumë në rëndësi autorësi. Dhe ka qenë përgjegjës ke muzika shqiptare. Profesori im, Albert Paparisto, ai ka hedhur bazat e muzikologjisë shqiptare. Edhe ai e drejtoi këtë sektor të shkollës, të thuash. E mbyllëm me pianon. Ishte një piano e vjetër që ndodhej në shtëpinë tuaj, me tingujt të cilët ju e braktisët më pas, apo jo? Po. Të kthehemi pak te kjo, është momenti besoj më i dhimbshëm për një artist i cili fillon duart me piano, studion për të, mendon dhe ndërron për të dhe merr detyrimin për shkak të një problemi në dorë për ta larguar. Është shumë e vështirë. E quaj një nga themi periudhat e vështira të jetës time, nëse isha shumë e re. Të bëhesh instrumentist është një sakrificë shumë e madhe. Do me thënë, unë dhe shokët e shoqet e mija, si kundër, edhe ata që e vazhdojnë këtë rrugë, nuk kemi njoftur një fëmini të vërtetë, që të dilnim, të luanim, të shpenzonim kohë, me shokë e shoqe. Duhej shumë punë, një detyrim sistematik i përditshëm. Herë me dëshirë, herë pa dëshirë, se fëmijët nuk kanë kaj shumë dëshirë të goshtohen me orë të tërë në instrument. Kështu që 12 vjetë që unë studiova piano, me këtë ritëm pune, e si tu është ushqyer me mendimin që ky do të jetë profesioni im, nuk ishim pak. Kështu që marrja e një vendimi për një rrethant të caktuar ishte shumë e vështirë. Madje unë nuk desha që të vazhdoj Institutin e Lartë Arteve quhej atëherë në muzikologji, në atë kohë quhej teoritik. Unë desha të shkonja diku për letërsi, apo gazetari, diçka që mund të bëjnë. Sa jemi një njose, Margarita Kristillit dhe babaj tuaj, Dimitër Shytërliqit? Shumë. Babaj timi jam një njose, sepse arriti të kuptoj që diçka nuk shkonte. Edhe thiri në pranin time, pedagogen time, Margarita Kristillit. Jam e njohse sepse mbajti qëndrimin e duhur, duke që një grua me shumë integritet, me shumë personalitet, se i matë në atë kohë ishte kryetari lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve
dhe mund t'i thoshte që, o, oh, vajza juaj, do bëj që dira shumë, jo. I thaj që do ishte më mirë që Zana të vazhdonte në fushën e studimeve se do t'a përballon, do t'a përballonte shumë mirë. E, ka që deshti me ti në këtë biset që t'kuptonte që unë s'do isha ajo që ai, unë gjithashtu pa tjetër pretendonim. E donte ai fillimisht pianon për ju, kush ju ka zbuluar talentin e parë? Ja, unë nuk di da kisha talent. Nuk të se them do të fare, sepse, qiko, vendimet në moshën 6-7 vjeqare mërë nga prindrit. A i kishte më rak që një nga fëmit mërë me muzikë. E kishte dëshirë? Po, edhe kërë shansë mëra mua. Nga do tre. Do më qoj në liceun artistik për pianë. Si kujton fëmirin? Ka qënë e bukur? Them e bukur, po. Unë e kujtoj një fëminit bukur. A i që te për... Ishte një fëmini, më ndoj, që në mësoj shumë, në mësoj shumë. Sot jetojmë në një realitet që Tirana është bërë një qytet shumë i madhë, që ka shtresa shoqërore të gjitha niveleve të themi, që ka popullsi autoktone, popullsi të ardhur të vjetër, popullsi të ardhur të re, por që ka nga në tjetër, në mentalitetin shoqëror, do të thosha, ka një frym diskriminimi. Do me thëmë, midis atyreve që i quajnë vetën të denjë si qytetarë, dhe të tjerëve të cilëve të shikojnë me një lloj paragjykimi. Në kohën time kjo nuk ndodhte. Në liceun artistik, kur jam, kam nisur klasën e parë, treqëreku i klasës parë, në 7 vjeçarve, ishte ose me fëmijët që vinin nga shtëpia e fëmijëve, shtëpia e fëmijëve të Tiranës, pjesa tjetër, fëmijë të familjeve të varfra, të qyteteve të ndryshme të Shqipërisë, që vinin në lice, jo se prindit kishin zbuluar ndonjë talent të ta, por sepse mbaheshin me bursë nga shteti, për arsye financiare. Dhe nga Tirana ne ishim nja 4-5 vetë. Kishim Romë gjithashtu, në përbërje, por ne u bëm shoke dhe shoqe. Nuk kishim asnjë paragjykim dhe njëri tjetrit. E has këtë në auditore sot, këtë lloj paragjykimi që po më thoni? Me raste, po. Ndose në mënyrë të, si të thosh, diskrete, por e vëre. Pra, jetojmë në kohë moderne, po si jemi modern, po theme? Ja, ja, si jemi kaq modern. Shiko, brezi im nuk e ka luksin të sfidoj, sepse kësë sfidimi jonë leqas mërët parasysh fare, po thonë ka i din. Brezi juaj duhet sfidoni. Duhet sfidoni, në qa kuptimi, që në rritë një këmë në tokë. Në një realitet të tillë, ku jetojmë, në një Shqipëri e cila për fat keq ka akoma shumë varfëri. Media, sidomos, më falni, se jeni media, duhet kishte një mision tjetër. Jo këtë mision për të bërë kashillik me fytyrat e shëndruara nga plastika edhe nga ndërhyrjet. Pra jeni kundër ndërhyrjeve kjo? Jo, sëse jam kundër, kjo është një zgjedhje personale. Personale, si cilë? Jam kundër për veten time. Nuk kam asnjë lloj simpatie ku shoh fytyra identike, që s'kan identitet. Jam shumë dakord. E buzët sy të vetullat janë njësoj. Dhe unë realisht, po, me qënë se si jam edhe shumë e përqëndruar në të gjëra, as nuk i njofë dotë
nuk i bëj dot dallimin që kjo është filania, kjo filania. Por nuk e kam fjalën këtu. E kuptoj. E kam fjalën që ushqimi i përditshëm duhet jetë kjo. Shumë e drejtë. Dhe pajtohem. Sepse ka një realitet tjetër. Për te i kësaj. Dhe është e realiteti atëre studentëve tanë, të cilët vinë nga rrethet. Vinë me mundër, me vështirësi, për të ndjekur shkollën, i mbajnë familjet e tyre, pa dyshim duke sakrifikuar, cilët janë para të rrisnis, që duhet kenë veshjet e dura, veshjet firmato mundësisht, dhe gjënde në rukë pas taj të padenja për t'i realizuar, këto. Ky është shantazhi, është trysnia, që i bëhet një brezi të ri, në këtë kontekst. Aspekt e kam. Unë bëj pjesë ka do njërës që kam dëshirë të vishë mirë, pa tjetër. Pa dëshirë. Edhe kja plotsoj këto tekave e testime, me aq mundësi sa kam, më pëlqejnë njerëzit që vishën mirë, por kur bëhet qëllim në vetvete dhe pastaj kjo ndikon në jetën e tjetrit si një tyrësni në kategorizimin e kuptoj. E shoqërisë, të themi, ha. Atëherë këtu kemi të bëjmë një dëm me një zvetnim. Të kthehem pak tek marrëdhënia juaj me babain tuaj. Keni pasur marrëdhënie të ngushtë me të apo jo? Shiko, sigurisht ka qenë. Si çdo fëmijë, po zakonisht vajza është shumë e lidhur me babain. Atë lidhje kam dhe unë me babain tim. Të shi, unë kam dhe një motor, kam dhe një vla. Pa. Me po unë isha më e vogla. Ma për këdhelura. Kështu që normalisht, ardhja një jetë një fëmijë të tretë, me pak diferencë me ato më të sipërmit, prindërit i bënë t'i dhe kenë më shumë dopsi. Dhe kjo është diçka që ndodhë vazhdimisht, së është vetëm marrëdhënia i time me babain tim. Por ai deshte që të plotësonte dhe të dëshirën e vetë, që i nga fëmit për e muzikantë. Se e mati kishte pasërën mandolinës, kur ishte i ri, si që mësonin në normale në Elbasanin, liceun francez. Dhe e donë të muzikën, e donë të shumë. Kështu që kjo kërëve dhe një lidhje tjetër. Të themi, një loj patronashi që e kishte ndaj meje, për një loj si tushë të mushqente artistikisht. Nga lecimet e ti, duke më folur për autor, për sigurisht, ma i sa unë mund të kuptonja në moshat saktuara. Ishte një patronash. Pastaj vajta tash në Akademi. Akademi, instituti që e natkoj arteve, dhe ndrova fush, duhet shkruajnë. Dhe baba e më vuri duart në kokë, kur i dhash një nga ato punime, jo, ma kërkoj vetë, unë... Për ta lexuar. Kujtonja që isha në regu. Që shkë Shqipe, keni parasysh të shi, se si janë këto qështjet e sintaksës. Do me thënë përkthenim, në i mënyrë... Nga rusishtja për ta përshtatur në sintaksën tonë. Në Shqipe, plus që përgjithsisht, brezi, para meje, ishte një brez i formuar në ish bashkimi sovjetik. Pa. Kje kishte marrë atë metodologi. Të... Baba i në vinte nga një tjetër kulturë. E ishte frankofon. I kresht. Dhe kishte një... tjetër kërkes letrare. Po flasë letrare të ashtë. Sepse krasimi aty bëj. Sa ishe shkrimtar. Dhe kjo më ndihmoj shumë. Në pikpamje, në radh parë, të pastrimit të Shqipes, të gjuhës së shkruar. Nga çdo lloj. Nga arkese tepërt. Nga arkese tepërt, por edhe uazimi. Dua të di, nuk ke pranuar ti pish më pianosh publikisht pasi ke hequr dorë prej saj, pse? Jo. Kur ju thash që më ka bërë një, më ka shpëtuar Margarita Kristidi me qëndrimin e saj, nuk e thash kotë.
neve brezion me atë informacion shumë të kufisuar që kishim. Pallafaqimin me botën e kishim në përmjet disjeve, ose muzikës regjistruar, ishin ca shërita të mëdhej. Mirë po, ajo ishte e vetmja literaturë muzikore që ne dëgjonim. Ne dëgjonim Richter, Ostropovic, dëgjonim Oistrakh, dëgjonim Gillers, dëgjonim... Po flasë për figura shumë të mëdhaja që kanë bërë epokë. Dhe... Mendonim që duhet i binim ashtu. U shqyem me këtë... Kërkes të lartë. Kërkes, kaq të lartë. Sigurisht nësë kemi janë nëzjerë akoma figurat ati niveli. Po ati, kemi dhe ne figurat tona? Po kemi, pa tjetër, po kur unë folja për figurat për bosh, me shumë të më dha. Ha. Por gjithësësi, pa ati bashkëboshatar ose bashkëboshataret mija, që u bën në instrumentit shumë të mirë. Po të them Nora Qashku, të them Pandush Qesit, po ju përmëndja dy emra që i njifni, Raimonda Koqo, Shoqa e Nukoqos, tjerë. Pra nuk i rash me piano, sepse nuk i binja do të ashtu si që të shërojnë. Kush janë profesorët tuaj të cilët kanë ndikuar shumë të zana Shuteriqi? Ju përmënda profesor Albert Papariston. Nuk mund të le pa përmëndur, pa dyshim, profesor Eshami dhe Stringën. Të dy nuk jetojnë do të më. Këto kanë qenë njerëzit më të afër të mi në pikpamje profesionale. Profesor Alberti se më dhojqi, në ato 4 vite, projta diplomën me të, profesor Esham Ideja, sepse isha asistenti asaj. Të zëmë, unë kam bërë polifoni me Fehim Ibrahimin, natyrë racionale fare, një profesionist i përkorë. Po, që nga kalen dhe muzikë shumë të fjerë. Shumë. Kam bërë analizën e formës censuruar. Me Tonin Arapin. Njeri pasionant, i cili nuk e di, a do mund tjeton dhe do të pa muzikën. Me një sensibilitet, me një ndjeshmëri poetike të jashtëzakonshme, që i demonstron të edhe kur shkoj një bëjnë mësime të. Kuzma Lara gjithashtu, një kompozitori njoftur, pra kemi pas disa pedagog të cilët janë emrat shquar të muzikës shqiptare sot. Se mos lëndo një pa përmëndur. Jo, ajo që më bën përshtypje është fakti se të gjithi ke përmëndur, edhe kur ke shkruar veprën, historia e muzikës, të cilën e ke bërë publike se do ketë edhe dy vëllime të tjera, që është pikërisht historiku i muzikës shqiptare, që ju e ndani shumë mirë, por më ka bërë përshtypje që këtë ja ke dedikuar, ke, i ke shënjuar në fyrje, edhe babajnë tuaj e keni falenderuar, si që thatë për këtë, keni falenderuar dhe pedagogët për këtë udhë të cilën ju e vazhdoni, dhe më vjen shumë mirë që i keni shumë të ndjeshme, mirë njohjen, ndaj atyre të cilët kanë ndikuar fort në personalitetin tuaj. Pa tjetër, shiko, ne bëhemi këto që jemi, jo vetëm për hir të vetvetes. Ne, kur them ne, bëhemi edhe për hir të njerëzve të cilët jetojnë rreth nesh dhe që në mënyrë ose një tjetër ndikojnë në jetën tonë. Deri në 73-shin, kur i madh nuk ishte më kryetar. U rita duke dëgjuar biseda. Për shembull, nga Ismail Kadareja, si që do t'ishte normale, për një fëmi, unë s'kam lecuar si vepër të partë të ti princeshën Argjera. Po kam lecuar për Binçin, që sigurisht se kuptova fare, edhe isha 7-8 vjeç, e gjeta në një nga ato revistat dëntore. E gjeta aty ishte botuar. E gjeta edhe ashtu ta lexoj. Pse, se kisha dëgjuar
që i thoshtë babaj e mamas, një ditë më shumë entuziasm. Na ka lindur Naimi i dytë, sepse i mati ishte, me botë kuptim, themi shumë rilindas, me një veneracion shumë të madhë për trashëgimin. Edhe unë u bëra kurioze, të shi. Ta lexoj Naimin e ri. Pse është kaq i madh? Edhe mora për Binçit. Dua të them, këto biseda të krijonin një mjedis shumë intrigues. Vinin dhe në shtëpi figurat e tilla tek ju? Po, sigurisht. Kështu që i e rritur duke dëgjuar dhe bisedat tipit tilla? Po, po, pa tjetër. Kështu që ato kanë ndikuar në formimin tënd? Së qenë kolegët e Timeti, Brezi Timeti. Që shpesh edhe vet ato brenda mure dhe mund të flisnin shumë gjëra se jashtë jo. A, unë nuk e di sa flisnin ato me vetë, me njëri tjetëri. Unë di që a flisnë mamaja me babajnë tim. Që kur kishte ndodhur në një gjë. Në lidhje? Ja, përgjithsisht, realitetet e kohës. Mama e punon të komitet qëndror. Ajo vinte me një sytë, me një fëtyrë të shprishur, dhe ne kuptonim që diçka ka. Atëre biseda në tavolinë e bukës bëhej frëngjisht, që ne mos kuptonim. Ne filluan të hapim fjalorët, që të merrnin vesh, që ka ndodhur. Që që ata flisnin në sytonë, flisnin frëngjisht, kur ishin veç. Që ju mos kuptonit realitetin në cilin ndodhur. Merrnim atë informacion që si e për ne. Që mund dëmtoni dhe familjen duke thënë jashtë. Pa, pa tjetër që dëmtoni, në unë të e kanë dëmtuar një rëndzora diçka. Që farë rëndzora? Sot mamaja që filanit mund të arestojnë. E unë shkoj e them ke diku në i vënd që ati filanit i shkoj në vesh. Pa e kishte marrë vesh nga burimet e veta. Që i punon të në komitet? Jo, si ishte në atë kohë komitet, ishte ndërmarje në botimeve, në i frashi. E t'i gjova, shkova e thash. Bëj fjallë për shkrimtar? Jo, ishte një punonjës, për s'ka rëndësi. Se nuk ishim koshient për gjitha gjërat që duhet të thuan dhe shumë mirë bënin. Sepse ata dinin disa gjëra. Disa gjëra që i vinin nga burime të themi të brëndshme, edhe që ishin të rezikshme për staj që ti riprodhonje e t'i qonje në për... Pa jo si shduket ishte e paduruar për të thënë ato që duhet t'ja bënte me dije t'i meti. Edhe i thoshte frëngjisht, i bisedonin frëngjisht. Dërisa ne fillum me kuptu frëngjisht përstaj edhe përstaj nuk folën më. Në sytë tuaj. Në sytë tonë. Por ato kanë qenë një brez idealistës që shëpërtejta që... edhe rezervat që kanë pasur, i kanë pasur me shumë dhimbje. Me shumë dhimbje. Edhe në fjalet e fundit, babaj tuaj, kishte një breng apo jo? Ai e kanë ditë kur ajo breng. Ajo breng e kanë ditë kur dhe kanë mbetur një si të shbreng jetësore e ti. Që ka të bëj me historinë e letërsisë Shqipe. Vitet 90, fillimi i demokracisë, sollën një qëndrim të ri ndaj shkrimeve shqipe, pa tjetër, një qëndrim analitik, kritik, pa dyshim, dhe kësaj sigurisht që nuk i shpëtoi dhe historia e letërsisë shqipe. Që ose ishte bërë nga i matë, ose ishte bërë në situashë udheqen e ti. Sepse janë disa botime, përndaj. Për historinë e letërsisë shqipe, që janë përjashtuar disa për shkrimtarëve, së mund të ishin pjesë. Edhe një ditë, të vrejnë, të rëkë shumë e shi, një kohë shumë e zymët, ku ne po shikonim në për ekranet dhe televizori se si shkatrojë vëndi. Keni parasysh vitet në thinjë, në thëdy. E gjithë ati matë në studio shumë të... A i sërinë të studio kotë, o do lexonte, o do shkronte, e gjithë. I
Këta që ke kohë t'i që, jo, më tha. Edhe aty kemi folur për e të parë. Tha, këta që kritikojnë, tha, kanë të drejtë. Dhe unë e dinja që do vinë të kjo ditë. Por unë nuk jam i mërzitur, tha, me këta që kanë të drejtë. Kjo është problemi im, tha. Sepse gjithnjë kam shpresuar që do të vinë një kohë tjetër. Do të më jepet mundësia të shkruaj ashtu si dua dhe për ato që duhet shkruar. Për ato që ishin më njanuar, pa tjetër, si qëndrime politike. Disa herë më është në fjallë, për më ndira, se njerë liri për Gjishova, përse në Qmija Hoxha, se kuptohet, ishin strukturat përgjigjëse. Arritëm dhe që të botojmë, të pregatisim për botim, edhe autor të ndaluar, Afishta, Koliqi, Konica, Supaku, dhe ne hoqë bocat, dhe nga. Që që kjo ishte një përpjekje e vazhdushme, që këta që shkruajnë sot, dhe nuk mund të kuptojnë. Por ishte edhe përgjegjësia tjetër, edhe më këtu jap të drejtë aty. Ta zëmë se s'do e bënja unë ose shokët e mi. Do e bënde dikush tjetër. Dhe do e bënde po ashtu. Po të pak thënë ta bënim ne që në atë kohë ishim më të pregatitur për ta bërë. Do me thënë kjo ishte konteksti. Kështu që aje kishte dhimbje këtë që imbetit diçka që nuk e arriti totë. S'pa të kohën e turë për të arritur. Për të bërë atë që si e dojë dëshëron të i të bëndë. Të ja ka thënë dhe bashortës para se të mbytë të sytë? Në e ka thënë të tërve. Po të gjithve ju? Jo, ajo ka qenë edhe deri ditë në fundit. Ajo ka qenë brenga e ti. Jo, edhe njerë, nuk e mundon të fare anatemimi në shtypë. Jo, ishte shumë personale. Le të themi, nuk e kishte problemin se si shikohej. Jo. E kishte më tepër me vetën e vetë? Ishte një breng, një dhimbje personale. E tia personale. Sepse kishte luftuar shumë edhe nuk kishte mundur dot. Edhe ju vetë, keni arritur të mbëni pikërisht një vepër që të fusni edhe emra pikërisht në këtë studimin tuaj që janë ndaluar më përpara, apo jo? Të shi, aji libër që ju flisni, aji e ka një bazë, më kam mbrojtur titullin shkencor, në atë kohë që e kandidati shkencave, po sot doktoratur. U konvertu doktoratur. Me muzikën shqiptare të periudës rilindjes, edhe të pavarësisë, do me thënë, për pjesën e më të madhe të tyre, sigurisht e kisha informacionin. Po kisha edhe gjërat cilat nuk kisha informacion, sepse ishte një informacion krejtësisht mbetur në errësirë. E dyta, ishte problemi i qëndrimit. Për shembull, Martin Gjoka, që është atë Martin Gjoka, një muzikant franciskan, që është nga figurat më të rëndësishme të asaj periudhe. Një pjesë të mirë të veprave ti ka të mbështetur anë tekstet e Fishtës. Mirë po, ku shkruan seriosisht për muzikën, sidomos në gjinit muzikore me tekst, da zëm opera, da zëm këngë, ljumë, nuk është e pa pranushme, se është profesionale, ha? Që mos të... Që të mos përmëndësh autorin e tekstit. Ose të libretit, në do një baleti, ose... Do të përmëndësh pa tjetër. Atëherë do vijë një shënim poshtë, që është në doktoraturën time. I qëndrimit zyrtar kundër Fishtës. E qova të botojmë, thënë jo, i të shpo ja, e kam kritikën këtu poshtë. Jo, duhet ja i që shfare. Do më nëzduj për më ndër fare emë? Fare, fare, jo. Po, se ka shënur. Edhe nuk e botova, pa tjetër. Shqyqyrësi se botova. Je më lumë tërë besaj. Pa tjetër. Kështu që e botove më pas në liri. Sepse informacioni nuk që i plot. Që unë kisha aty. Unë së them se kam shteruar tërë informacioni. Ja, po... Se gjithë një ka mundësira të rizbulojnë gjëra. Por, kam bërë sa kam mundur. Me metodologjit bashkohore të shkrimit.
prati një qëndrimi tjetër. Qoftë analitik, qoftë historik, tretimit historisë tjerë. Që që ishë një kompleks gjëra që kërkon të maturin dhe kone vetë. Si lindi muzika shqiptare në vërtet në rilindja? Unë kam vë një datë. Ju e keni vën fix, 1878, me kë e lidhni? Po pra, përse, e është një datë historike, sepse në Shkodër u krijua një formacion i parë, frymor, band që i themi shpesher, i tipit perëndimor, me instrumenta perëndimor, që luan të muzikë të një traditë tjetër, jo popullore i qytetare, me cilën u shqej me disi shkodran i shekullit 19. Pak vite më pas erdhi dhe vepra e parë që ne njohim, që është marshi bashkimi Shqipnisë i vitit 1881, është fjala për Palo Kurtin, këtu, a ishte drejtues i bandës, 1810 e mori në dorë. Prandaj e kemi vënë këtë, ose unë, e ke vënë këtë datë, pra e se Shkodra ngelet si burim kryesor i muzikës kultivuar. Shkodra ka një, si thosh, kontribut jashtëzakonshëm në zhvillimin e traditës muzikore shqiptare, jo vetëm për faktin që u përmenda, që u kriju orkestra e parë frymore, por sepse në një vazhdimësi, si të shtë pandër për erë, që nga fundi shekullit 19, kër flasim për Palo Kurtin, me fillimin e shekullit 20, me të birin e ti, me Lec Kurtin, me muzikantë të tjerë ndër mjetës, si së të për mund, pastaj me atë Martin Gjokën, do Mikel Kolishin, Prend Jakovën, ka një vazhdimësi të pandër për erë, të veprimtarisë muzikore, të përpjekjes për krijimin e muzike profesioniste në Shqipëri. Them përpjekjes e gjitha autorë që ju përmenda, nuk kishin mbaruar konservatore, përveç birit Palo Kurtit, Leci, i cili, ndryshe nga këta tjerët që ju kushtuan muzikës, do Mikel Kolishi, ja, sepse jeta e ti ndoj që apo rrugtim tjetër. Rrugtim tjetër. Leci mbaroi konservatori dhe u mor me diplomaci, u mor me politikë dhe la më njan muzikën. Por gjithsesi, tash jemi disë tyre emrave kryesor që ne veçojmë, janë me vjetra muzikantë të tjerë që ndërtuan ca struktura. Kur flas jo vetëm muzikë të shkruar, po dhe struktura, orkestra, formacione të ndryshme, pra një qytet që gjallëroi. Dhe pastaj pati thirrjen e vet për ta përhapur dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë. Dhe nuk është e rastit që brezi i parë kompozitorëve shqiptar, që janë të mirë fillt profesionistë, të mbas luftës së dytë botërore, studiuan shumica e tyre në Moskë, në konservatorin Çajkovskit të Moskës, janë përgjithsisht origjinës shkodrane. Sadeja, Arapi. Arapi, Daija, Pjetër Gaci, Simon Gjoni, a i ka studiu, gjithës e si është këpret. Kanë shenjën e për. Kemi një grupë kompozitorësh, të rëndësishëm të traditës tonë, që janë të origjinës, Pjetër Dungu, pastaj u përhap më pas edhe në rrethet e tjera të Shqipërisë. Po sigurisht. Kemi Elbasanin, Korçën, Tiranën. Po flasim për rolin e Shkodrës. Shkodra ka një rol të rëndësishëm muzikën. Si në kulturën shqipe përgjithsisht. Tjep kultura. Po ashtu edhe në muzikë. Po. Zana, ju këtë vepër do e bëni edhe në dy botime të tjera. Do pasohet edhe në botime të tjera që ka muzika shqiptare pas luftës dytë botërore, nga viti 45-90, por edhe muzikën e sotshme. Në të vërtetë, si e shikon muzikën shqiptare sot? Nuk po flas të muzikën se ne kemi paksa, ju jeni më pranishme se mua dhe dini më mirë që nëpër arkiva shumë pak shkruhet muzikë ditëve të sotshme. Kemi shkruar dhe opera, duhet ta pranojmë, kemi shkruar dhe balet, por nuk jemi në nivele që ka qenë para viteve 90. Ndryshimi i sistemit solli një braktisje, do të thosha, nga ana e shtetit. Të gjithë kësaj, si të thosh, strukture që ishte ndërtuar,
themi për rreth 10-15 vjet, mbase lënien në mëshirë të fatit. Dhe një kompozitor profesionist i ditëve tona, që urit të themi, u formua mbas 90-s e tutje, që të bënte të mundur që një vepre ti të dilte në publik, se muzika është një artë shumë i kushtushëm. Pa dyshi? Nuk merr një kanavat se pikturon, jo një kompjuter që shkruan, no? Kërkon gjithë një infrastrukturë pas vetës. Nuk e përballon të dot që të paguan të salën, të paguan të instrumentistët apo këngëtarët. Që nga letra të merr të jehon tingulli. Kështu që ngesa investimit, qoj në të kurjen e këtarisë? E mbështetjes, pa dyshim që qoj. Kemi për vite me radhë, për vite me radhë. Kemi talent të zanas, ju jeni pranë brejtë të sigurisht që kemi. Për të shkruar edhe balet, edhe opera, absolutisht që kemi. Musik. Shiko, unë nuk bëj pjesë ke njerëzit disfatist edhe... E kuptoj. Shu, si tush asë një listë, them që kemi. Jo vetëm që kemi, por që kanë dëshmuar që bëjmë muzikë të mirë. A ka rëndësi, sepse më rëndësishme është që të kemi kapacitet intelektual për të na sillur në muzikë të tillë. Kemi patjetër, kemi kompozitor që sot e ushtrojnë me dinjitet, përmendet Vasutole, Endrisina e tjerë. Peçi, shkruan shumë. Aleksandri që shkruan vazhdimisht është aktiv gjithandej. Çështja është që muzika shqiptare në atë periudhën e dytë që ju përmendët, 45-90, ose realizmi socialist, si që përshjet në tërsina. Se ka raste që edhe muzikën është shkruar në 45-ën për piqen të anat e mojnë, të thonë nga ka patur vlerat e veta, si duhet të ashojmë edhe në këtë këndë vështrim? Ja, dhe gjo të ashi. Jo i gjitha ka vlerat se është shkruar. Ko a bën të selektimin e vetë? Selektimin. Dikjoni, gabimi që ka ndodhur më parë, po ajo kohë ishte. Ishte që ne që bënim historinë e muzikës, përfshinim në leksionet tona, edhe ato që ka ndodhur dhe dje. Koha ka ne, historia ka nevoj për kohë, për të nxjerë, përgjësime nga në përmjet analizës, të qëndrueshmërisë të vlerave. Një pjesë e mira atyre veprave, që ne i përfshinim në atë konë leksionet, që nuk i përfshim më, sepse janë seleksionuar, i ka seleksionuar koha që pashmangshme. Unë i them në njerë, studentëve një, që me ndoni, që në kohën e klasicizmit, e kam fjale për musikën, punon të vetëm Haydn, Mozart dhe Beethoven, tre klasik të ndej, jo me jo. To i qëndruan kohës. Ato rezistuan, pra, edhe ne kemi kompozitor që i kanë qëndruar kohës. Po pa dyshim. Kemi Zaten, Fehmi Ibrahimi ka bërë muzikë shumë të mirë edhe pse është ndaluar. Të gjithë to emra që i përmëndëm janë emrat që shënuar në historinë e muzikës shqiptare. Do vim pak të ditë të sotme, muzika e letë. E di që i ndjek festivalet, në njëherë rrudhë dhe buzët për muzikën dhe tekstin, si ndo? A e kemi humbur pak atë gjenuinën, atë të veçantën që na karakterizon si muzikë shqiptare? Dëgjo, unë kam një qasje time personale për këtë muzikën që shkruhet sot. E përshëndes shumë përpjekjen e muzikantëve të rinj, për të qenë si të shni linjë me zhvillimet e këngës përgjësisht. Por, kjo nuk është e mjaftueshme. Të bësh mirë muzik rock, ta them, po flas për rockun, mund të flasim për gjithçka tjetër. Është një regjë, një ran, po t'i japësh identitet, është tjetër që, është më shumë. Këtë po flisim. Pra, dhe këtu hynë në loj profesionalizmi. Me pak fjalë, ne kemi një pasuri kaq të madhe të traditës folklorit shqiptar, muzikore, e cila në duar profesionistësh
po të punoj, si shtuaj, po të, si të shpërfshiej, me një gjuhë, të ditëve sot. Të kosë, të sotme, do të ndihmonte për këtë identitet, pa dyshim. Ka në disa muzikantë kosovarë që e bëjnë shumë mirë këtë gjë. E bëjnë vërtet shumë mirë, janë kaq të rafinuar. Edhe kaq elitar në atë që bëjnë. Gjurmët, ai grupi famshëm muzikor, këtë Petrit Sarkaqiu. Mund të flas me terma, muzikë kombëtare, janë terma të kaluara. Po, patjetër. Por flas me terma identitare, sepse ky integrim i shkret që është i tërësishëm, ha, në të gjitha fushat. Të kërkon që të bëhesh i barabartë me identitetin tënd. Jo duke marrë një identitet tjetër. Por ne shpesh në festivale bëjmë këngë për të shkuar në Eurovision. Dhe ti ke qenë pjesë edhe një rit festivaleve. Po. Dhe shpesh dina ka humbur poezia, nuk e di ku e kemi apo jo. S'di sa pajtohesh me mua. Un pajtohem shumë. Dhe në një herë... Jemi shumë depresiv në muzikë. Pajtohem ka shumë me juve. Prerje, sikur edhe dashurin, edhe nëse humbet dashurin, ne nuk i lëm një shije të mirë që na ka dhënë ajo dashuri, po gjithmonë duhet të jemi... Pajtohem ka shumë me ju, sa ndo një herë, më shumë se me muzikën, mere me teksin, më shumë se më vret muzika, më vret teksi. Duhet komentoj një, po t'ju them një rast, një këngë, një emision në radio. Edhe i thash, nuk pranoj të komentoj këtë këngë. Këngëtare shumë e mirë. Poezia, në kulminacion të këngës për në refren, për sëriste tre herë fjallën apet, apet, apet. Unë kam jetuar në Kosovë dhe në Maqedoni. Në Kosovë të vjetë, më shkup 7 vjetë. Dhe e dinja që do të thot apet. Do të thot për sëri. Me gjitha të, dyta një. Se tash mos ka boj. Tashi nuk me aftojnë turqismët. Nuk me aftojnë bastardimi anglishtës si po e fucim vende me vënde pa vënd. Tashi duhet të marim dhe oazime slave. Një rast tjetër ishte titull i këngës Duru. Realisht, falë, se shpo qeshu, shkoj mëndja ka i falecuar teksin. Ka që një sapun turk, që quaj Duru. Po qa ishte Duru? Qa ishte? Me Duru. Me Duru. Mund s'jam kundër gëgërishtes. Me Duru e kuptoj që mund t'ishte titull i këngës, po jo Duru. Duru duke si në një tek. Se i e gege vetë. Po jam. E dyta, unë kam jetuar në Kosovë. Po unë besoj që shkodranishtja kuptohet krejt mirë. Dhe njërzit në Prishtinë, njërzit sigurisht arsimuar e këshu, flasin një gëgërishtë shumë të bukur. Po një jargoni të mërshëm i gëgërishtës që nga vjenë. Gëgërishtja është e bukur në këngë, se ka zanore. Ka ato atë, rëmbullat kosëra. Dhe... Absolutisht ka masi rezervë. Po jo jargoni në rrugës. Dhe pyes njerë një kolegun tim kosovar, moren, nga vjenë kjo jargon? Është e filan fshatrave e fshatrave, më tha. Të është i mirë kosovarët vetë aty që e kanë peshqesh, po duhet ta transferojmë dhe ne këtu. Në përmjet kujtë, në përmjet talavas, se kjo është jargoni talavas. A na bën vërtet që t'jem realiste dhe në Eurovision shpesh thuhet është geopolitik vota, ju e keni marrë në analizë dhe me studentët tuaj? Shikoj, vota më ka, po, kam bërë një studim me një studentën time, një punim të gjatë. Po. Statistikore dhe pa dyshime dhe analitik, po analizat dhe nga statistika. Sigurisht që në i farmase, ose në i mas të ndjeshme, do të thosha, ka karakter geopolitik. Ta zemish republikat e bashkimit sovjetik, vëndet nordike e tjerë. Por aty ku ne kemi qërë, të përfajsuar dhe insisht,
edhe e vlerësimi ka qenë i tillë. Dy kemi vlerësime maksimale. Kemi Anjeza Shahini vendi 10. Jo, Anjeza më duket është i 6-ti dhe Rona Mishliu është i 4-ti. I 4-ti, 6 dhe 4, ke të drejtë. Kto janë 10-shën e parë. Edhe ato vetë si këngëtare dhe këngët e tyre janë përfaqësime dinjitose. Vjen Bushmepa, që është diku mbas 10-shës. Për mua është përfajt vetë aty. A i ka një së... Të mrekullush. Por kënga e kompozu prej ti ishte bërë për të demonstruar vokalin. Në qovë se... Ashtë vërtet. Do të kishte punuar një qikë më shumë në kubik pamje të përmbajtjes e vetë këngës. Mund ishte edhe më sipër. Por gjithsesi ishte një vend shumë dinjitos. Po pastaj, renditja jo nuk lë shumë për të shëruar. Dhe këtë nuk duhet ta shohim ke gjë politika. Ta shohim ke vetja. Ta shikojmë ke vetvetja. Në qoftë se ti qon tekste vulgare, për shembull me që folëm për tekstin, ajo është një nga përbërësit që analizohet, vlerësohet. Si përbërës si këngës, pa dyshim. Pra, kemi tekst, kemi kompozim, kemi edhe interpretim. Qo se ti qonë kompozime, të cilat përfajsoj një muzikë komplet, të thosha teza, oruar, ti bare, keri e gjëra tila, që li që kanë kënduar këngëtare shumë të mëdha, po janë të ezaurume. Të të cilësh i risin muzikë? Ti, përveç se për të qenë në kohë, si të shkon bashkohore, të kesh i përfajsim identitar, të kesh i përfajsim që të thuash atë që është e veçantë të këtë. Ashtu mund të jesh i dallushëm. Duhet të jenë më të hapur dhe jo të mbyllur në një qark të vogël balkanik, sepse për fatë kish, kënga më e klikuar sot është Allavaja. Për fatë kish. Frikshme. Jo, këto janë evidenca. Dhe ajo është i këngë e cila është i muzikë tip orientalo-balkanike. Po e the me dy fjallë. Me i rëndomësi, si që dim që është, që i nashitet si muzikë shqipe, dhe me këpër motive të vetë. Duhet jemi më të hapur me atë që ka ndodhë sot me këngën. Në përbot, në kontinentë për te i kontinentit, dhe atë asaj, kësaj traditet bukur, që është shumë e bukur pa tjetër, të dim t'i nveshim stofin tonë. Pra, t'i japim atë identitet e cila është kaq e vlefshme për atë muzikantin. Se e bënd të veçant, e bënd të dalushëm. Mi po kjo kërkon profesionalizëm, nuk bëhet do të nga kushdo. Pra, të mos marrin për sipër, për të bërë amatorët, tekstin, muzikën, kompozimin dhe interpretimin. Shiko, ky besoj është mesazhi që ju doni të jepni. Nuk mund t'ja presësh dëshirën, ovin, të rinjve, që duan të përfshijnë muzikë, absolutisht. Dhe mua, shpesher më nga zlejnë këta të rinjë, me atë entuziasme, me atë dëshirë. Por duhet të përpunohen. Hy në loj, po përpunohen. Me këtë mesazh kaq të bukur, e mbyllim dhe këtë pasmesnatë. Zana Shutërishi, të falenderoj shumë që ishe pjesë e kësaj pasmesnate dhe më kënaqe me këto mesazhe të bukura për muzikën tonë, që vërtet ka vlera të jashtëzakonshme, po dim ta bëjmë mirë. Faleminderit për ju. Faleminderit.